Tani mbas një ekspozimi kaq të gjatë të verës dhe sidomos në ato temperatura aq të larta që ishin në këtë verë, lëkura patjetër që tregon vetë që është më e tharë mbas pushimeve, edhe kur thahet edhe këto rrudhat e holla shtohen gjithmonë mbas plazhit, mbas ekspozimit e kemi më të vrarë si lëkurë nga dielli me më shumë hiperpigmentime, njolla më të mdhaja, quka, dhe më thënë të gjitha fillojnë dhe erësojnë më shumë. Tani është rasti që të meremi me këtë pjesë, me kremrat të cilat duhet i bëjmë me ingredientë të caktuara që të përfshijnë të gjithë problematikën që ne kemi, që janë ingredientët aktiv, vitamina C, për pjesën e hiperpigmentimit. Tani, pjesa e hidratimit, kremra duhet të jenë pak më të trash, më të plot, jo ashtu si që kishim gjatë verës, që ishin oil free, balm, gel, serum. Tani në na duhen më shumë kremrat më të trash, më të plot, dhe me fosfolipide, me ato yndyrnat e mira, sfingolipide që janë ceramidet, që regulojnë dhe rekonstruktojnë barirat e lëkurës, dhe atëherë ne kemi një lëkurë të shëndetshme, kështu që gjithçka që ne përdorim tani në ingredientët, në kremra, janë për pjesën e rregullimit të barierës së lëkurës. Dhe lëkura duket e shëndetshme, merr atë shkëlqimin e vet që gjatë verës bie nga rrezatimi, nga ekspozimi në diell. Duke pasur këto ingredientë dhe këto kremra pak më të plot, lëkura do marrë shkëlqim. Ingredientët me vitaminën C do t'japin atë heqjen e hiperpigmentimeve, e zbehin hiperpigmentime dhe lëkura zbardhet, merr pamje shumë bukur. Por gjithmonë nuk heqim dorë nga vitamina C. Si do t'i vërsin e verë, por duhet. Duhet. Është e rëndësishme për lëkurën, për të pasur një lëkurë të shëndritshme dhe të ushqyer mirë. Po, edhe ka dhe efekt antirrudh, është antioksidant, është një ingredient shumë i mirë. Përveç të tjerave që do marr, për shembull ceramidet që janë, edhe ato janë kanë efekt antirrudh, por duke rikonstruktuar lëkurën e përdor çdo kush për të pasur lëkurë shëndetshme, jo për efektin antirrudh. Tjetër ingredient që do përmendja janë acidi hialuronik ose sodium hyaluronate, të cilat edhe ky është një ka efekt humektant që e thith lagështinë e ambientit në lëkurë. Pra ne e vendosim në lëkurë dhe ai e thith lagështinë e ambientit dhe ti e ke gjithkohon lëkurën shumë të hidratuar. Edhe ky ka efektin edhe antirrudh nikosisht. Kolagjeni po ashtu duhet përdorur si ingredient për efektin e vetë antirrudh që ka dhe rikonstruktu, sepse të gjithë këto kolagjeni ne e kemi në lëkurë, acidin hialuronik ne e kemi, pra të gjithë këto që po përmend ne i kemi në lëkurë, por dhe sa prodhon organizmi. Dhe gjithashtu ka enzima që janë gjithkohon që e degenerojnë, e ullin kolagenin, a ish përbëhet, pra, nuk është, pra ne gjithkohon duhet të ushqejmë nga jashtë lëkurën, ndërkohë që është rëndësishme që të vendoset në lëkurë apo të merret edhe si pilulë. Si suplement. Si suplement.